Sipas sinoptikanes Tanja Porja, vendi ynë do të përjetojë një ndryshim të lehtë të kushteve atmosferike gjatë 24 orëve në vijim, me një rritje të vranësirave dhe prani të rreshjeve të pakta në disa zona të kufizuara. Më konkretisht gjatë natës dhe orëve të para të mëngjesit të nesër pritet shtimi i vranësirave në të gjithë territorin, të cilat do të jenë më të dendura në zonat veriore. Në këtë zona do të ketë momente të shkurtra me rreshje të pakta shiu që parashikohen të jenë të karakterit lokal dhe afat shkurtër. Dita e njëjtë do të shënojë një përmirësim të kushteve të motit me vranësira që do të largohen gradualisht nga territori shqiptar. Moti do të jetë me ikthjellët në pjesën më të madhe të vendit, sidomos në orët e mesdites dhe pasdites. Nga e premtja deri të shtunë, vendi do të jetë në ndikimin e një mase ajrore të qëndrueshme, duke sjellë fillime të plota dhe mod të favorshëm në të gjithë territorin. Temperaturat do të qëndrojnë brenda normales klimatike për muajin shtator, ndërsa era do të jetë lehtë dhe pa ndonjë ndikim të ndjeshëm. Megjithatë, të dielën pritet një rikthim i vranësirave të cilat fillimisht do të shfaqen në zonat perëndimore dhe më pas do të përfshinë pjesë të tjera të vendit. Rreshjet nëse do të shfaqen, do të jenë të izoluara dhe kryesisht në orët e vona të pasdites ose në mbrëmje. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.